Në themi në komisionin e mandateve, në këshillin e mandateve, nuk pati një interpretim terminologji politike nga ana e mazhorancës për prokurorinë. Për SPAK-un. Por ama përtej SPAK-ut, i cili e tha Rezarti është pjesë ekzekutivit, është palë, bën punën e tij, heton në gjithçka, pyet për gjithçka. Këtu problemi duket që janë gjykatat, cilat prej shumë kohësh tashmë përjashto një rast, cilin ne e dim, po që besoj dhe ai është personal, s'po e themi, po e dim për kujt i referohemi, të gjithë rastet e tjera, gjykatat janë rreshtuar dhe mbajnë të njëjtin pozicion. Edhe në raste të tilla, dhe po referohem asaj që pam në protestën e fundit, një dhunë ekstreme që për fat keq nuk kurseu as njerëzit në masë. Dhe ironia e fatit është që të gjithë po t'i pyesësh dhe në rrugë, thonë Rama i ka gjitha pushtetet. E kupton? Pra, ndërkohë që gjykatat Rama ka vetëm sondazh. Vendosin, eksakt, vendosin të gjitha në disfavor të Ramës, ka fituar narrativa që Rama i ka gjitha pushtetet. Dëgjo, kjo e tha pak Minxhozi, kjo është dobësia e Ramës dhe vonesa e tij e reagimit. Pra, ndoshta për t'i marrë benefitet në fushatë elektorale fakti që jemi ne forca që kemi bërë reformën në drejtësi. Ndoshta i kompleksuar edhe nga marrëdhënia me ndërkombëtarët që dikur, jo tani më, që nuk duhet ta ngacmojmë drejtësinë e re sepse bla bla bla. Ndoshta sepse i kompleksuar edhe nga fakti që kundërshtari politik do i thoshte që ti je një lloj si ne. Në gjitha aspektet Rama është treguar i kompleksuar, po e them me një fjalë, dhe duke menduar që po bën gjënë e duhur, në fakt ka bërë një gabim që sot nuk po e vuan Rama, vetëm Rama. Sot po e vuan sistemi dhe shteti. Sepse në momentin që vetëm se një krim e kryen një deputet i Partisë Demokratike, ai nuk duhet ndëshkuar dhe nuk duhet hetuar, që këtu nuk flasim më për shtet së drejtës. Pra që në momentin që ti sheh dy deputetë që rrafin me shpulla dy qytetarë, dhe nuk i kap këto deputetët që janë qytetarë pikësëpari t'i çosh tek vendi si gjithë tjerët, si janë kushtet e flagrancës, këtu nuk mund të flasim më për shtet të së drejtës. Që në momentin që një kryetar partie del dhe bën thirrje për luftë civile, si Sali Berisha, dhe nuk merret asnjë masë, këtu nuk mund të flasim më për shtet të së drejtës. Dhe këtu Rama ka kusurin e vet, që është treguar i dobët, i kompleksuar, duke thënë nuk mund të hedhim bebën me gjithë ujin, dhe nga ana tjetër duket që sistemi është i kompleksuar nga doktori. Pra është e pabesueshme, por doktori është sot nën, jo nën akuzë, po është në proces gjykimi. Dhe nuk flitet në mënyrë absolute për atë zotërinë, fare. Ai bën moral, siç po e thonim, për të gjithë të tjerët, vetë ai është i dënuar politik. Ka dhe aleatin e tij Meta në të njëjtat kushte, ka dhe aleatin tjetër Fatmir Mediu në të njëjtat kushte. Pra, këtu vetë janë të kompromentuar në këtë mënyrë, i kanë dosjet sa një mal aty, deputetët e tyre rrahin qytetarë në mes të pazarit, militantët e tij me frymëzimin dhe nën dirigjimin e deputetëve djegin qytetin dhe gjuajnë me molotov, ë? Dhe nuk ju hyn gjemb në këmbë. Dhe kjo vetëm për faktin që është opozita dhe nuk duhet të cënojmë të drejtën e saj për të bërë opozitë. Kjo është e para sa i përket shtetit së drejtës që në raport me opozitën dhe me qytetarët ka rënë. Mirë, që qëndrojmë pak te kjo, se pastaj të flasim për temi, besoj edhe për atë çfarë paralajmëron Berisha. Jo, kisha diçka për gazin që ka mbyt qytetin sot. Se flasim për gazin që hidhet ai që djeg sytë, po sot ishte një gaz tjetër që të digjte stomakun kur lexoje mediat. Dhe është keqardhje për gjithë kolegët. Domethënë, se nuk ja vlen të bëjmë leksione gazetarie këtu. Po, jo i burim, bëj dy të paktën, apo jo? Bëj dy mo, pyet dhe një nga ana tjetër, ça thuhet? Të gjithë sot, të kur them gjithë pjesa më e madhe, jo absolutisht gjithë, kanë qenë viktima. me dëshirë një pjesë e madhe e tyre besoj unë, të Gaz Bardhit. Megjithatë, s'dua të merremi me atë. Këtu kjo çështja e gjykatave është perceptim apo është është realitet? Pra të themi perceptimin e herë krijohet e gabimisht, por shifrat, pra shifrat e vendimeve vetëm vetëm jo më larg se sot. Tani o, o, o duhet pranojmë që mazhoranca është komplet 100% gabim, që statistikisht është pothuajse e pamundur. Që statistikisht është e pamundur. Ose mund të gabim këtë çështje të padhore. Okej. Okej. Dëgjo, në numri i çështjeve është shumë i vogël. Që t'jemi real, do të çështjet për të cilat diskutohen vendime gjykata janë shumë pak, numërohen në gishta e njërës dorë. Do në raste në të cilat gjykata kushtetuese ka marrë vendime, po themi kundër maxhorancës dhe jo domosdoshmërisht domosdoshmërisht pro opozitës. Problemi është që ne na është deformuar raporti me të vërtetën. Dhe kur them raporti me të vërtetën, që do të thotë, të gjitha palët ngrejnë këtë realitetin e vet të mëvetshëm, PD-ja ka realitetin e vet, PS-ja ka realitetin e vet. Dhe ajo që ne do duhet zgjedhim pastaj është midis këtyre dy realiteteve, kush është realiteti më i përshtatshëm që na që na përputhet. Në të vërtetë, gjykata dhe gjyqtarët janë njerëz që jetojnë në Shqipëri. Dhe një nga problemet që të jetuar në Shqipëri ka është presioni social që ti ke. Do të mhm. presioni social do të thotë jo vetëm presioni mediatik, po dhe mhm. presioni shoqëror. Të gjithë ne japim mendime, të gjithë ne, do të thënë duke dhënë mendime e trysnojmë gjykatën. Fund ditës dhe gjykata, dash e pa dashur, do shkojë nga aty ku rreshtohet pjesa më e madhe e popullatës. Se në qoftë se ti e bombardon gjykatën me faktin që shih se ky person është i fajshëm, është i fajshëm, është i fajshëm. Detyrimisht ia ke deformuar bindjen e brendshme dhe gjyqtarit. Ai është vërtet profesionist. Por dhe profesionizmi ka ca, të ndikohet. Tani na, na demoralizove komplet. Jo, mos është çështje demoralizimi. Dëgjo. S'donim ta besonim po, këtë, mos se ka ka kohë që shohim sondazhet dhe që ndodhin gjëra sipas sondazheve, po. Nuk është kaq bardhezi gjëja. Nuk është kaq bardhezi. Kjo është bardhezi fare jo, jo, pastaj. Nuk është, nuk është. Kjo është vetëm zi atje. Nuk është, nuk mund ta kthesh në bardhezi. Nëse shohim sondazhe dhe në bazë sondazheve gjak, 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 sepse thonë rroftë filani, gjak, jo, gjak, gjak. Sondazhet tregojnë të kundërtën që dhuna nuk përkrahet, ëh, me thënë. Jo, jo, gjak, e po. kam e kam tek tek prokurorët, nëse prokurorët dhe gjykatësit veprojnë mbi instinktin gjykatësit pra, në qoftë se vendosin ata, po pra, ata vendosin se prokurori është palë ndjesë Reza, në qoftë se ata vendosin në bazë të perceptimit që është perceptim i mirë dhe të gjithë e duan 7 pash 90 çdo pushtetar. Po s'është vetëm për pushtetarët. Këtu pastaj jo, për pushtetarët ose pjesa tjetër s'ka drejtësi për tjerët. Për tjerët s'ka drejtësi. Këtu e ke problemin ti. Dhe problemi është problem rrënjësor i drejtësisë. Do të thotë, një gjyqtar, cilit i vjen përballë një çështje që është dhunë në familje. Hmm. Në qoftë se do të shikosh absurditetin e sistemit, ktheu ke çështjet më të thjeshta. Dhunë në familje, ka urdhër mbrojtje për burrin që pretendohet se ka dhunuar gruan, ka urdhër mbrojtje për gruan, se dy palët pretendojnë që janë dhunuar. Po, po të paktën ka urdhër mbrojtje, ka urdhër mbrojtje po për të. Po pse e jep gjykata? Po mi s'ka rëndësi, rëndësi ka rezultati. E jep nga frika.